Zonja dhe zotërimin mbrëma ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni një ditë pasi gjykata e la në burg ores të sotën. Grupi hetimon po verifikon rrugën që i riu përshkoi mbrëmjen e një nëntorit. Ai po hynte në Elbasan nga aksi i Peqinit, ndonë se patenta ishte pezulluar që në datën 24 shtator, ndërkohë babai i tij Lefter Sota thotë se parat janë kursimet familjes dhe po dërgoheshin si garanci për blerjen e 4.000 tonëve hekur te kompania Kurum. Edi Rama njoftoi se nesër nis nga puna task forca që do të luftoj krimin e organizuar. Ai do të jetë një strukturë sekrete dhe informacionet nuk do t'i ndaj me askënd në vend përveç partnerëve ndërkombëtar. Për kryeministrin, kjo do të jetë ora e së vërtetës për lidhjet e politikës me krimin. Edi Rama pranon se nuk është gjithmonë dakord me ato që thot ambasadori Donald Lu. GSI-ja konfirmoi bashkëpunimin me Partinë Demokratike në një aksion për bashkët opozitar kundër qeverisë Rama. Rezoluta e konventës së LSI-s zyrtarizon ndërprerjen e çdo bashkëpunimi me rilindjen, por jo me individ të Partisë Socialiste. Monika Kryemadi tha se betejë është me këtë qeveri që është bërë njësh me krim. Mbrëma ndër të tjera në këtë edicion do të ndihni hyrja në fuqi e ndryshimeve në kodin e procedurës penale ka sjell një mënyrë të re të dënimit të dyshuarve pa kaluar në gjykatë. Kjo quhet dënim me marrëveshje fajësie nga prokurori dhe me urdhër penal, por kjo formë e re po as rezistencë në gjykatë, pasi ato kërkojnë të ruajnë ekskluzivitetin e dënimeve. Panderi Majko i ka propozuar Komisionit të Reformës Zgjedhore modele të regjistrimit të migrantëve dhe mënyrës së votimit të tyre në zgjedhjet e ardhshme. Regjistrimi sipas tij bëhet në 3 rrugë, me post, në rrugë elektronike ose pranë selive tona diplomatike, ndërkohë për votimin janë 2 propozime, ai drejt për drejt dhe me post. Bashkë me çantën me libra, disa dhjetra fëmijë kanë edhe aparatet apo fishat që jemi mësuar t'ia shikojmë të rriturve. Ata janë diabetikët e mitur dhe vetëm në Tiranë numërohen rreth 1500. Në muajin e ndërgjegjësimit për këtë sëmundje, shoqatat apelojnë për ndihmë pasi familjet me këta fëmijë kanë kostot papërballueshme. Një ditë pasi gjykata e la në burg ores sotën, grupi hetimor po verifikon rrugën që i riu përshkoi mbrëmjen e një nëntorit. Ai po hynte në Elbasan nga aksi i Peqinit, ndonë se patenta ishte pezulluar që në datën 24 shtator. Ndërkaq babai i tij Lefter Sota thotë se parat janë kursimet familjes dhe po dërgoheshin si garanci për blerjen e 4.000 tonëve hekur në kompaninë Kurum. Ores Sota që u kap me mbi 800.000 euro dhe 2 patente të ish ministrit Tahiri në makinë, rezulton të jetë ndaluar nga policia edhe në 2 episode gjatë kohëve të fundit. Burime nga uniformat blu bëjnë me dije se 25 vjeçari është ndaluar më 9 gusht dhe 24 shtator të këtij viti nga policia rrugore, e cila i ka pezulluar lejen e drejtimit për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor dhe shpejtësitë e normave të lejuara. Kjo video e postuar në rrjetet sociale tregon pasionin e të riut për shpejtësinë. Po ashtu burime nga policia bëjnë me dije se mbrëmjen e një nëntorit, Sota në momentin e ndalimit ka qenë duke hyrë në qytetin e Elbasanit nga rruga lidhëse me Peqinin. Kjo i ka shtyrë hetuesit të verifikojnë trajektorin e lëvizjes së të riut dhe piknisjen e tij së bashku me shumën e madhe të valutës. Hetimi për paratë e gjetura pritet t'i kalojë prokurorisë së krimeve të rënda, pasi prokuroria e Elbasanit nuk ka kompetencën për të zhvilluar hetimin pasuror dhe për të verifikuar mënyrën se si ka gjeneruar mbi 800.000 euro kesh të pashoqëruara me asnjë faturë apo mandat. Për ngjarjen ka reaguar dhe i ati i 25 vjeçarit, biznesmeni Lefter Sota. Ai thotë se parat ja kishte dhënë djalit për t'ia çuar kompanisë Kurum si garanci për 1/3 e shumës së një kontrate për 4.000 ton hekur. Ashtu siç kam deklaruar edhe pranë oficerit të policisë, bazuar në norma tregtare për mbajtjen e kontratës, kjo shumë do të shërbente si garanci e kthyeshme mbasi të ishte kryer pagesa e plot me bank. Njoftoi se kjo sasi valute buron nga të ardhurat e mia personale dhe kursimet në vite. Orest Sota, për të cilin gjykata e Elbasanit saktoi masën e sigurisë arrest me burg, më 13 shkurt të këtij viti shfaqet në krah të ish ministrit të Brendshëm Samir Tahiri në ceremoninë e nisjes së punimeve për ndërtimin e komisariatit numër 6 në kryeqytet. 25 vjeçari ka deklaruar se nuk ka njohje me Tahirin dhe se patentat mund të jenë harruar në mjetin e tij nga shoferi i ish ministrit, me të cilin ai ka miqësi. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi Samir Tahirin dhe Ores Sotën si bashkëpunëtor në trafikun e milionave të drogës që po përpiqen sipas tij të fshehin provat. Lulzim Basha tregoi datat e të paktën 3 udhëtimeve të tyre jashtë Shqipërisë që kanë realizuar në këto 2 vitet e fundit.
Lulzim Basha ka vjuar sërish me denoncimet e lidhjeve mes Zores Sotës dhe Samir Tahirit. Sipas kreut të PD-s, nga burimet të sigurta, rezulton se Tahiri dhe Sota kanë udhëtuar bashkë për në Itali më datë 2 gusht 2016 nga porti i Durrësit. Ata janë larguar nga Italia bashkë dhe janë rikthyer në Shqipëri më datë 7 gusht 2016 me të njëjtën linjë, shkruan Basha. Po sipas tij, më 1 shtator 2017, Tahiri dhe Sota janë larguar bashkë nga Shqipëria nëpërmjet Muriqanit dhe janë kthyer bashkë më datë 3 shtator 2017, po nëpërmjet Muriqanit. Në 6 shtator 2017, Ores Sota ka dalë nga Shqipëria duke përdorur makinën e Tahirit, shkruan kryetari i PD-s. Sipas Bashës, Edi Rama po përpiqet të mbrojë Tahirin për të mbrojtur veten e tij, por ai nënvizon se Tahiri dhe Sota janë bashkëpunëtorë në trafikun e milionave të drogës dhe po përpiqen çdo minutë të fshehin provat. Basha mbyll reagimin e tij duke theksuar se faktet e reja tronditse pritet të publikohen së shpejti, të cilat sipas tij provojnë se Edi Rama dhe qeveria e tij janë të zhytura në krim dhe të kapura nga krimi. Edi Rama njoftoi se nesër nis nga puna task forca pranë policisë së shtetit që do të luftojë krimin e organizuar. Ajo do të jetë një strukturë sekrete dhe informacionet nuk do t'i ndajë me askënd në vend përveç partnerëve ndërkombëtar. Për kryeministrin kjo do të jetë ora e së vërtetës për lidhjet e politikës me krimin. Për herë të parë Edi Rama pranoi në publik se nuk është gjithmonë dakord me ato që thot Donald Lu, por i është mirënjohës për atë që ai bën për Shqipërinë. Task Forca e ngritur pranë policisë së shtetit do të nisë punën të hënën. Kryeministri Rama tha se misioni i saj do të jetë lufta kundër krimit të organizuar. Një pjesë e planit të këtij operacioni të emërtuar Forca e Ligjit do të jetë sekret dhe nuk do të ndahet me askënd përveç se me agjencitë ligjzbatuese kombëtare e me ato ndërkombëtare. Do të jetë një orë të vërtetës edhe për marrëdhëniet e krimit me politikën apo të politikës me krimin. Rama tha se kjo task force nuk do të kursejë askënd. Epoka shumëvjeçare e të fortëve që kanë korrur e kanë shirë për shumë vite, duke përfituar nga prokurorë e gjykatës të korruptuar, punonjës e shefa policie të tredhur, e të skllavruar nga krimi, apo politikan të shitur tek e keqja, kriminal me patlake apo i inkriminuar me kollare. Duhet dhe do të mbyllet. Kreu i qeverisë zbuloi se këtë javë në kryeqytet do të mbërrinë edhe të dërguarit e FBI-s amerikane, për të cilët pati një falënderim të veçantë, me syre edhe për ambasadorin Lu, me të cilin pranoi se jo gjithnjë është dakord. Jam shumë falënderues. Ambasadori Lu, padyshim, me cilin nuk jam për herë dakord me gjithçka thot, po jam gjithnjë dakord dhe me shumë mirënjohje për gjithçka bën në të mirë të Shqipërisë e të popullit shqiptar. Lëvizja Socialiste për Integrim konfirmoi bashkëpunimin me Partinë Demokratike në një aksion të përbashkët opozitar kundër qeverisë Rama. Rezoluta e konventës së LSI zyrtarizon ndërprerjen e çdo bashkëpunimi me rilindjen, por jo me individ të Partisë Socialiste. Monika Kryemadhi tha se betejë është me këtë qeveri që është bërë njësh me krimin. Lëvizja Socialiste për Integrim mblodhe këtë të diel konventën kombëtare e cila miratoi një rezolutë që në thelb të saj ka betejën kundër qeverisë. Në këtë dokument, konventa mbështet të gjitha strukturat e LSI-s në bashkëpunimin me parti politike apo aktorë të tjerë të shoqërisë civile që janë të gatshëm për një opozitë të qartë e pa kompromis kundër qeverisë, duke mos përjashtuar as Partinë Demokratike. Po ashtu mbështetet heqja e plotë e imunitetit të çdo funksionari shtetror, si dhe ndërpritet çdo bashkëpunim me rilindjen, siç quhet prej tyre, por jo me individët e Partisë Socialiste. LSI e konsideron bashkëpunimin me rilindjen si të pamundur. Ai është një grup në funksionim të interesave të krimit të drogës të provuar këto gjërësisht. Bashkëpunim me socialistët e thjesht, por jo me rilindjen, thuhet në dokumentin e votuar me unanimitet në konventën kombëtare të LSI-s. Në fjalën e saj, Monika Kryemadhi ripërsëriti thirrjen për krijimin e një fronti opozitar kundër mazhorancës që bashkëpunon me krimin. Është pikërisht kjo vedije kombëtare që na duhet të zgjojmë në këto momente për t'i dhënë frymë një misioni politik historik të mobilizimit të frontit kombëtar opozitar në betejën tonë të përbashkët qytetare, kundër krimit të organizuar në kupolën narko-qeverise, si mundet të mendojmë për të përmirësuar jetesën e shqiptarëve, ata që deri dje ishin në një kabinet me ish-ministrin e brendshëm, që akuzohet nga antimafia italiane për trafik droge dhe armësh, dhe që sot nuk gjejnë më dot asnjë justifikim për të fshehur përfshirjen e tij në krimin e organizuar. Ky është Top Channel.
Pandeli Majko i ka propozuar Komisionit Reformës Zgjedhore modelet e regjistrimit e migrantëve dhe mënyrës së votimit të tyre në zgjedhjet e ardhshme. Regjistrimi sipas tij do të bëhet në 3 rrugë, me postë, në rrugë elektronike ose pranë selive tona diplomatike. Ndërkaq për mënyrën e votimit janë 2 propozime, ai drejt për drejt dhe me postë. Procesi i regjistrimit e emigrantëve për të dhënë atyre të drejtën e votës parashikohet të përfundojë brenda vitit 2018. Së fundmi, ministri për diasporën Pandeli Majko i ka dorëzuar Komisionit të Reformës Zgjedhore një dokument që mund të shërbejë si manual për regjistrimin në zgjedhjet e shqiptarëve që jetojnë jashtë atë dheut. Ky dokument është i bazuar në 2 shtylla kryesore: mënyrën se si do të regjistrohen dhe mënyrën si do të votojnë emigrantët. Regjistrimi i tyre sipas Pandeli Majkos do të mund të bëhet në 3 mënyra. 2 prej tyre janë kërkesa me postë apo postë elektronike në një strukturë të posaçme që do të krijohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Mënyra e tretë e regjistrimit do të jetë paraqitja e emigrantit në selit diplomatike të Shqipërisë. Ndërkohë, për votimin e emigrantëve në këtë dokument janë parashikuar 2 mënyra: votimi i drejt për drejt dhe ai me postë. Votimi i drejt për drejt do të bëhet në qendra të posaçme të ngritura jashtë Shqipërisë, ku procesi do të zhvillohet njësoj si brenda vendit. Ndërsa votimi me postë do të bëhet duke marrë fletën e votimit nga interneti apo me shërbim postar, dhe procesi i dërgimit të votës për në Shqipëri do të bëhet me një shërbim special poste. Ky i fundi do të ketë edhe kosto, e cila sipas dokumentit llogaritet të kushtoj deri në $25. Por ky manual për ngritjen e një sistemi të regjistrimit dhe votimit të emigrantëve duhet të shqyrtohet dhe miratohet nga Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore, i cili nuk ka zhvilluar ende mbledhjen e tij të parë. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati vizitoi Janinën në Greqi, ku zhvilloi takime me komunitetin e shqiptarëve atje. Bushati u shpjegoi emigrantëve se si do të veprohet me strategjinë që majoranca ka për përfshirjen e tyre në zgjedhjet në Shqipëri. Vota e çdo shqiptari jashtë dheut të garantohet dhe të lexohet me drejtësi e me ndershmëri. Për ta jetësuar këtë projekt që ka zanafillën tek vota dhe që do ta bëjë çdo qeveri shumë herë më të përgjegjshme nga jush, duhet që të ketë një mirëkuptim politik. Hyrja në fuqi e ndryshimeve në kodin e procedurës penale ka sjellë një mënyrë të re të dënimit të dyshuarve pa kaluar në gjykatë. Ky quhet dënim me marrëveshje fajësie nga prokurori dhe me urdhër penal, por kjo formë e re po as rezistencë në gjykatë, pasi ato kërkojnë të ruajnë ekskluzivitetin e dënimeve. 47 dosje hetimore në hetim në prokurorinë e kryeqytetit janë mbyllur brenda 2 muajve sipas ndryshimeve në kodin e procedurës penale, që për herë të parë sjellin në drejtësi dënimin nga prokurori të dyshuarve, me marrëveshje fajësie dhe me urdhër penal. Kjo risi në kod parashikohet të sjellë mbyllje të shpejtë të hetimeve për një sër dosjesh, si dhe mosvarritjen e qytetarëve në gjykatë. Një ngërçky i evidentuar në gjyqësorin shqiptar. Dosjet e përfunduara brenda një afati të shkurtër përfshin të akuzuar për vepra penale deri në 7 vjet burgim, kryesisht për drejtim mjeti në gjendje të parregullt, fshehje të ardhurave, ndërtimi palishëm, kallëzimi rrem dhe vjedhje energji elektrike. Gjithashtu me procedurë të përshpejtuar siç shprehin ndryshimet e reja, janë mbyllur me urdhër penale dhe dosje për kundravajtje, që nga shpifja deri tek plagosja e lehtë. Sipas ndryshimeve, marrëveshja e fajësisë firmoset gjatë hetimeve dhe i dyshuari bie dakord që të mos gjykohet duke u shpallur fajtor nga prokurori. Megjithatë, siç vërehet në gjykatën e Tiranës përballë kërkesave në rritje nga akuza, gjyqësori duket se po përpiqet ta ruajë për vete ekskluzivitetin e shpalljes së vendimeve. Nga një vëzhgim i Top Channel vërehet se gjykata e Tiranës gjatë seancës për miratim marrëveshje dhe urdhri penal ka kthyer pas rreth 20 vendime të prokurorisë. Argumenti kryesor është se gjyqtarët nuk bien dakord me masën e dënimit të dhënë me marrëveshje nga prokurori dhe të pranuar edhe nga i pandehuri. Ky qëndrim i gjyqësorit shënon përplasjen e parë brenda vetë pushtetit të tretë pas ndryshimeve të reformës në drejtësi. Kur mbërrin në divorc, çiftet përplasen gjithmonë para gjykatës për fëmijët, pronën dhe pensionin ushqimor. Nga 808 martesa të zgjidhura në gjykatë prej 1 janarit deri në fillim të nëntorit, për shumicën e tyre përveç seancës së detyrueshme të pajtimit, është kërkuar nga gjyqtarët edhe ndërmjetësimi. Drita Avdyli sapo ka asistuar në një seancë të tillë. Rasti u referua nga gjykata dhe jo vetëm që u zgjidh me 3 seanca ndërmjetësimi, po bashorti do largohet nga banesa e përbashkët duke marrë një dëm shpërblim apo një vlefë të kësaj pasurie. Në datën 1 nëntor kanë hyrë në fuqi ndryshimet në kodin e procedurës civile, që e konsiderojnë ndërmjetësimin si hallk detyruese në gjykatë.
Është kjo arsye pse gjykatat kanë afishuar edhe listën me ndërmjetësues, që do të asistojnë për zgjidhje mosmarrveshjesh, jo vetëm civile e tregtare, por edhe penale, sikurse është shpifja. Pas ndryshimeve të një Nëntorit, do kemi një shfryrje të ngarkesës së gjykatave, po pse jo dhe ulje të korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Një delegacion nga Holanda në përbërje të cilit janë prokuror, drejtues policie dhe politikan, po viziton Shqipërinë me qëllim radikalizimin e veprimeve ndaj grupeve kriminale. Kryebashkiaku i Rotterdamit tha se në Holland ka shqiptar që arrestohen për drogë dhe për krime, ndaj ata duan bashkëpunimin me Tiranën që në momentin që realizojnë arrestimet, që këtu du konfiskohen të gjitha asetet. Kreu i Bashkisë së Rotterdamit i kërkoi autoriteteve shqiptare që të bashkojnë forcat kundër krimit të organizuar dhe të veprojnë për konfiskimin e aseteve, para dhe godina të kriminalëve që veprojnë dhe kapen në Holland. Gjatë një vizite në portin të Tarë dhe policin kufitare të Durrësit, i shoqëruar dhe nga kryeprokurori e drejtori i policisë së Rotterdamit, Ahmed Abu Taleb, foli për krimin e organizuar dhe emigracionin e palishëm të shqiptarëve tranzit drejt Anglisë. Çështjet e krimit në Rotterdam vijnë nga e gjithë bota dhe jo të gjithë shqiptarët janë kriminal, por ka shqiptar që janë kriminal dhe të përfshirë në trafikun e drogës, armëve dhe krimit të organizuar. Kemi ardhur që të flasim për të parë mundësitë e bashkëpunimit dhe të radikalizojmë veprimet ndaj kriminalëve. Kur ne i kapim këta kriminal në Holland, të konfiskojmë në bashkëpunim me ju edhe asetet e tyre në Shqipëri duke e bërë këtë luftë efikase. Lidhur me largimet masive të shqiptarëve nga vendi, kryebashkiaku i Rotterdamit tha se bashkë me qeverinë shqiptare, përgjegjësi duhet të mbajë edhe vetë Brukseli. Albania Në rrugën për të hyrë në Bashkimin Evropian, Shqipëria duhet të përmbush disa standarde të kërkuara dhe nuk ka diskutim për këtë. Ndaj zbatimi i ligjit, lufta kundër korrupsionit dhe të drejtat e njeriu duhet të zenë vend në kërkesat, po nëse bëhet analizë pse shqiptarët duan të largohen nga ky vend, padyshim që ka të bëjë me çështjet sociale-ekonomike dhe situatën në vend. E vetmja mundësi që të parandalosh largimin në vende të tjera është të krijosh atyre mundësi në vendin e tyre. Përveç përgjegjësisë së qeverisë shqiptare, duhet mbështetje dhe nga Brukseli, që nuk duhet të thotë vetëm stop, por duhet të punojnë bashkë. Numri i personave që vaksinohen për të mbrojtur nga gripi është rritur ndjeshëm. Një vit më parë, epidemia e gripit shkaktoi komplikacione të rënda me pasoja fatale për të paktën 16 persona që vuanin nga sëmundje të tjera. Një vit më parë, 16 persona të sëmurë kronik humbën jetën për shkak të komplikacioneve që shkaktoi epidemia e gripit. Këtë vit ka një ndryshim, të paktën në ndërgjegjësimin për të vaksinuar. E keni bërë vaksinën e gripit? Si ordon e kam bërë. Unë vuaj nga zemra dhe bëj çdo vit. Nisur nga eksperienca e viteve më parë, kur vaksina antigrip refuzohej, madje edhe nga vetë bluzat e bardha, duket se këtë vit situata ka ndryshuar. Jemi në proces përfundimit të vaksinës, kemi marrë 1100 doza për qendrën tonë. Ndryshe në vitet e tjera, ku ka patur kohë zgjatë procesi realizimit, në këtë vit realizimi i vaksinës duke u mbështetur së pari në punën që kanë bërë mjekët me pacientët, po dhe në benefitet e viteve më parë nga pacientët e vaksinuar kundrejt situatave virale, siç ka qenë gripi apo epidemia e gripit në vitin e kaluar, ka bërë besueshmëria të rritet dhe refuzimi të ulet në një shkallë të konsiderueshme. Vaksina antigrip ofrohet falas në qendrat shëndetësore, kryesisht për të moshuarit që vuajnë nga sëmundje kronike, për gratë shtatzëna, si dhe për fëmijët e moshës mbi 10 vjeç. Bashkë me çantën me libra, disa dhjetra fëmijë kanë edhe aparatet apo fishat që jemi mësuar t'u shikojmë të rriturve. Ata janë diabetikët e mitur dhe vetëm në Tiranë numërojnë rreth 1500. Në muajin e ndërgjegjësimit për këtë sëmundje, shoqatat bëjnë thirrje për ndihmë pasi familjet me këta fëmijë kanë kosto të papërballueshme. Këto janë gjërat e tua personale, besoj janë në çantën tënde çdo ditë përveç librave të shkollës? Pa. Diti ti përdorësh? Kjo është për shembull matja e gishtit. Kjo është aparati, këto janë fishat. Kjo është Aleksandra, ajo është 7 vjeç dhe është një nga fëmijët diabetik. Por vështirësia më e madhe qëndron te prindrit e saj. Për ta është gati e pamundur ta pranojnë. Kur na tha doktoresha që është diabeti tipit 1, që pa insulinë nuk mund të jetojë dot, unë edhe nëse u çmendëm, u tërbuam, bërtistim, u lërisim. Për një doktor i pediatris na mori na foli që diabeti tipit 1 trajtohet me insulinë dhe pa insulinë nuk mund të rrojë. Dhe mbasi bën dozat e para, pam që vajza erdhi në Terezi se ishte e përhumbur në ato momente, aty kuptuam që duhet bërë insulinë. Por për këta fëmijë diabetik çdo familje ka edhe një kosto.
Mirë insulinën atë ribursojmë, është problemi fishave që kërkojmë neve, lancetave dhe agët. Patricia është një tjetër vogëlushe që diabetin e ka të fituar, jo të trashëguar. Pankrasi im kishte një problem, s'do të haj sheqer, do të mbajë një punë dieta. Cila është dieta jote? Dita ime që haj 6 herë në ditë. Madje Patricia ka edhe një mision për të sëmurët me diabet. Kur të rritem do bëjmë si mami doktoresh, që edhe ti shpëtoj jetën të tjerëve edhe ti shpëtoj jetën vetes. Sipas shoqatës, numri i fëmijëve dhe të rinjve me diabet është 1500 pa përfshirë ato të rretheve që janë të paidentifikuar. Në kuadër të nëntorit, muajit të ndërgjegjësimit për diabetin, ata kanë këto kërkesa për qeverinë. Të vendoset në zbatim vendimi për rimbursimin e fishave për fëmijët. Në Tiranë nisi ndërtimi i kursive të dedikuara biçikletave edhe në bulevardin Zogu i Parë. Kryebashkiaku Veliajte se synimi i kësaj faze të parë është ndërtimi i 10.000 kilometrave kursi. Po ashtu ai thotë se ato do të jenë me sinjalistikën e duhur, me qëllim që të mos përdoren nga drejtuesit e papërgjegjshëm të automjeteve. Bashkia e Tiranës ka nisur punimet për ndërtimin e kursisë së dedikuar për biçikleta në bulevardin Zogu i Parë. Jam shumë entuziast sot që projekti ynë i kursive dedikuar biçikletave po merr një përmas tjetër, pra po del përtej zonës së qendrës. Ne po bëjmë një lidhje me sheshin Skënderbej dhe me bulevardin e ri, për të siguruar që këto ishuj pedonaliteti, siç është sheshi Bulevardi 3, sheshi i Parë, siç është sheshi Skënderbej, siç është Pazari i Ri, siç është zona Liçenit, fillimisht lidhen mes tyre për të krijuar një rrjet minimal të biçikletave. Synimi i bashkisë është që segmenti i kursive të biçikletave të mbërrit deri te parku i madh pranë liçenit artificial. Velia i theksoi se me shtimin e kursive të biçikletave, qytetarët e Tiranës do të duhet të shmangin vetë përdorimin e makinës, edhe për një fizik më të shëndetshëm. Sot jemi në Nëntor, ne jemi bekuar me diell edhe me motë mirë, pavarësisht ndryshimeve klimaterike, Shqipëria prapi ka 300 ditë me diell. Unë e di që për shumë njerëz makina ka qenë një status për treguar që kemi dalë nga varfëria, mbas komunizmit. Por nuk më rezulton që hollandezët janë të varfër që rrinë tërditën bicikleta. Ndaj dhe besoj që alibia se në Tiranë nuk ka kursi, prandaj s'përdorin biciklet, po fillon që të rrëzohet, sa më shumë shtohen kursit, aq më shumë bien justifikimet pse nuk përdorim dot bicikletën në qytetin e Tiranës. Në fazën e parë janë planifikuar të ndërtohen 10 kilometër kursi për bicikleta. Faza e parë e Superligës për këtë sezon ka në krye Skënderbeun, i cili është shkëputur me 7 pikë nga Kuksi i vendit të dytë. Korçanët fituan me Vllaznin, ndërsa Veri Lindorët u ndalën në barazim në Vlorë. Skënderbeu e mbylli në mënyrën më të mirë të mundshme fazën e parë të kategorisë superiore. Skuadra e drejtuar nga Ilir Daja mundi pa shumë probleme edhe Vllaznin me rezultatin 2-0, pavarësisht se gjatë sfidës së ndiu lodhjen e ndeshjes së zhvilluar me Partizanin e Beogradit në Europa League. Fati i takimit u vendos në pjesën e dytë të sfidës kur u shënuan edhe të 2 golat. Afrim Taku ja dha avantazhin korçarëve në minutën e 56, ndërkohë që Ali Soue e vulosi fitoren për Skënderbeun 7 minuta nga fundi i ndeshjes, duke i dhënë mundësinë kësaj skuadre të ngjitet në kuotën e 25 pikëve pas 9 javëve kampionat. Flamurtari bëri një dhuratë të çmuar Skënderbeut teksa frenoi Kuksin në sfidën e zhvilluar në Vlorë në barazimin 1-1. Në një impjant krejtësisht të boshatisur për shkak të mungesës së tifozëve, pas dënimit të flamurtarit, skuadrat bën një paraqitje që e justifikuan më së miri këtë rezultat. Miqt nga Kuksi kaluan të parët në avantazh me anë të Bakajt me goditje dënimi. Flamurtari u kundërpërgjigj në pjesën e dytë me Bushic. Në minutat e fundit skuadra vlonjate pati anullohi edhe një gol për pozicion jashtëlojje të lojtarëve të saj. Me këtë rezultat, diferenca mes Skënderbeut dhe Kuksit shkon në 7 pikë në renditje. Shiko kush luan, emisioni më i ri në Top Channel thyen sërish rekord audience. Shqiptarët u gëzhduan para ekranit në një tjetër mbrëmje me argëtim mes batutave të ftuarve aktor, politikan, por dhe muzikës live. Në fakt, sonte do t'jetë një natë hatatërsisht. Shiko kush luan ishte emisioni më i ndjekur i së shtunës për të dytën javë rresht në ekranet shqiptare. Shko dhe i qik, edhe i qik. Mbrëmja e Top Channel me sfidën e 2 skuadrave me quiz dhe lojra argëtuesi ishte një përballje me skuadrës së përbërë nga të ftuarit Erion Braçe, aktoria Egla Ceno dhe kantautori Castro Ziso, dhe asaj të Leonard Olli dhe moderatores Jonida Vokshi e aktorit Elvis Pupa. Dhe nuk ishin vetëm aktorët ata që sollën momente humori, por dhe politikanët. Mos fillon të pëlqen shumë edhe si ndajshme? Natyrisht tu është më mirë se sa atje ku bëhet teatr edhe i keq. Sot kam një
Gazetar, shumë të njohur, politikani PD-s, po kësaj here ka ardhur për të ndihmuar skuadrën e kuqe, jo për ta ndryshuar në blu apo të japim një dorë patjetër. Erioni është nga krahu blu. Me muzik live nga Shqipëria dhe Kosova, emisioni i moderuar nga Luana Vjollca gozhdoi edhe një herë para ekranit shqiptarët, duke arritur shifra rekord audience. Shiko kush luan që nisi javën e kaluar transmetohet çdo të shtu në orën 20:50 në ekranin e Top Channel. Shiko kush luan. Një ekspozit instalacione bazuar tek mbetjet industriale të fabrikave të para viteve 90 vjen për publiku në teatrin Turbina, që ende nuk ka hapur dyert zyrtarisht. Vox Machine është projekti i skulptorit Sadik Spahia, që shkon mes të shkuarës komuniste dhe të ardhmes globale. Një makineri e madhe muzikore në formën një instalacioni hapësinor e përbër nga një sër makinerish industriale, të shkëputura nga konteksti dhe funksioni i tyre fillestar. Skulptori Sadik Spahia, nëse do t'i kishte shitur makinerit e përdorura dikur gjatë regjimit komunist, por që sot ai ka dhurat për miqve të tij, sigurisht që të ishte bërë i pasur, por ai nuk e ka bërë këtë, pasi pasioni për të realizuar këtë makinë që këndon, apo Vox Machina, siç e quan ai, është më i madh. Veprat i kalum në objekte të cilat gjajnë me objekte muzikore, të cilat shohin një tingull, i cili është një tingull i kujdesur nga ne, plus i kanë edhe kolonë zanore të nëndleshme që ne kur ja afrohemi e dëgjojmë. Kthyer në qenie me gjymtyr të kalcifikuara, Vox Machina na zhvendos në kohë përmes ideologjive të vjetra dhe të reja nga e shkuara komuniste në të ardhmen globale. Shumë nga këto produkte kanë ideje të pafundme, të investuar brenda tyre, për shërë shifsha që janë bërë në një mënyrë krejtësisht të kujdesshme dhe ato për një moment zhduken dhe humbin pa rikthyer tek ne atë derë që ne kena investuar tek ata. Këto kanë një jetë të ndërprerë, të kaputur në mes, por noftë ato kanë edhe diçka për të thënë më pas. Këto objekte Spahia synon t'i kthejë në vepra publike, për historinë që ato mbartin, histori e cila në teatrin Turbina tregohet deri më 10 nëntor. Si çdo diel le të ndjekim vitrinën në rubrika e librit. Një shpirt i gjallë mes shpirtrash të vdekur. Më pëlqen ta portretizoj kështu shkrimtarin Dritor Agolli përmes fjalëve të Zia Çelës, autorin që është ndoshta më i dashuri dhe më popullori për lexuesin shqiptar. Pas ndarjes së tij nga jeta, e bia Elona Agolli sjell nga poeti ynë i madh 2 libra, e bukura Lozonjarja, Toksoria Grua, një libër me lirika, dhe libri tjetër Nula Dies Sine Linea, nga Dritor Agolli, profesor Shaban Sinani, 2 libra që botohen postum. Njëri prej tyre në të vërtetë është postum, Nula Dies Sine Linea. Ndërsa libri tjetër është pjesërisht i botuar edhe më herët. Janë 2 libra shumë të ngjashëm dhe shumë të ndryshëm. Shumë të ngjashëm se të dy janë libra antologjik, të ndryshëm sepse njëri është ligjërim aforistik, tjetri është një përmbledhje lirikash. Nuk është në traditën e poetëve shqiptar të kushtojnë poezi grave. Ka shumë poezi për të dashurat, por jo për gratë. Mund të përmendnim elegjin e Çajopit për Efigjenin në 10 vjetojnë e vdekjes dhe një poezi të Koliqit për Vangelin edhe ai pas vdekjes të gruas. Dritor Agolli ka shkruar një antologji për gruan. Dashuria ka qenë thelbi i jetës dritorit, por edhe i krijimtarisë së tij poetike, duke pasur parasysh të lirika. Në qoftë se do të merrnim të bënim një analizë llojshmërisë së lirikës së tij, është i gjithë spektri i emocioneve njerëzore brenda këtij libri. Dritor Agolli ka dhe një përmbledhje me letra dashurie, po ashtu për gruan, ndoshta në një kohë të ardhme do të botohen dhe ka një parafëri ndjenjash dhe emocionesh midis këtyre 2 vëllimeve. Njëri shprehur në letërkëmbim, tjetër shprehur në poezi lirike. Libri tjetër është Asnjë ditë pa një rresht. Duket ka qenë motoja e Dritor Agollit, që edhe kur nuk kishte frymëzim për të shkruar diçka, duhet të kërkonte nga vetja të shkruante diçka. Përse? Që ti kishte siç punon një shkencëtar për të duke zgjedhur skeda për një punim të ardhshëm, ti kishte si dialogje në gojë të personazheve, ti kishte si shënime në ligjërimin e tij vet. Nuk është e gjithë letërsia aforistike e Dritor Agollit në këtë vëllim, është vetëm një pjesë, është një përmbledhje e përzgjedhur, e ka bërë vetë autori ndarjen në tematike.
është një libër shumë i çuditshëm, mund ta hapësh ku të duash, ashtu si Biblën apo si librat e shenjtë në përgjithësi dhe kudo që ta hapësh do ta lexosh me kënaqësi, nuk është e nevojshme ta nisësh nga fillimi deri në fund, nuk është konceptuar si libër. Është bërë libër në fund. Të gjithë librat bëhen nga sot e në të ardhmen. Ky është një libër i bërë prej sot, duke shkuar mbrapa dhe duke përzgjedhur prej librave të tij dhe prej shënimeve që ka pasur në tavolinën e punës, duke përzgjedhur shënime aforistike nga Zylo, nga Arka e Djallit, nga Lamtumir Kapedanim, nga tregimet e zhurmës së erave dikurshme, edhe nga poezitë madje. Dërsa unë dua ta mbyll me një poezi që ai ja kushton Sadies, që ka qenë muza e krijimtarisë së tij. Prej teje asgjë më ka ndar. Kam mbredhur dete dhe vende dhe çfarë s'kam parë. Në dhoma hotelesh në botë, jastëkët më sillnin veçerën tënde. Në rrugë qytetesh me miliona shkëndia, shikoja dhe thosha me vete, Sadia. Pra një ftesë për lexim për këto dy libra që botohen në 86 vjetorin e lindjes së Dritëro Agodit. Profesor, faleminderit. Faleminderit nga ju. Shkrimtar bëhesh në çastin kur fillon të shkruash dhe në të njëjtën kohë kupton se kjo është për ty gjëja më e rëndësishme që mund të bësh. Kjo është bindja e Margaret Atwood, e cila i përket atyre lloj shkrimtarësh që nuk shkruan të njëjtin libër, duke ndryshuar vazhdimisht stil, me dallime të mëdha tematike dhe formale. I tillë është Vrasësi i verbër, vepra më ambicioze e autores kanadeze, një rrëfim mjeshtëror, një vepër krejt ndryshe nga romani distopik Rrëfenja e shërbëtores, ku si një matrioshk disa libra brenda librit ndërthuren bashkë për të dhënë historinë e 82 vjeçari Siris, e mbijetuara e fundit e një familjeje të lavdishme industrialistësh. Fituesi i çmimit Men Bukur për vitin 2000, romani i Atwood përkthyer nga Agim Doksani, si Londra dhe shpresat e prera në mes të irisit, dështimet dhe pengjet si dhe marrëdhënien e vështirë me të motrën, me të cilën dan edhe dashurinë për të njëjtin burr. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Mirupafshim.